Të hënë në Kosovë filloi fushata 5 ditëshe për raundin e dytë të zgjedhjeve në të cilat do të votohet për kryetarët e 21 komunave. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tha se janë duke bërë përgatitjet për raundin e dytë të zgjedhjeve, në të cilat të drejtë vote kanë mbi 1.270.000 votues. Pra, raundi i dytë i zgjedhjeve për kryetar të komunave mbahet në 21 komuna dhe nëse flasim nga aspekti teknik i një procesi zgjedhor, atëherë i bie që ky raund do të organizohet në 66% të vendvotimeve, pra në 1638 nga 2477 sa kanë qenë në raundin e parë. Numri i shtetarëve me të drejtë vote në raundin e dytë të zgjedhjeve për kryetar të komunave është rreth 1.270.000. Ndërkash në raundin e parë kanë qenë dikund rreth 1.9 milion votues. Në raundin e parë të zgjedhjeve për pushtetin lokal, 17 komuna kanë zgjedhur kryetarët e tyre, 9 nga të cilat nga lista serbe. Eugen Cakolli nga organizata për vëzhgimin e zgjedhjeve Demokracia në Veprim, thosë se zgjedhjet lokale të këtij viti janë të ndryshme nga zgjedhjet paraprake. Çfarë kemi parë është që krahasuar me proceset e kaluara zgjedhore, është shënuar një avancim i konsiderueshëm në atë se çfarë kanë ofruar, por edhe se çfarë kanë kërkuar qytetarët nga ana e subjekteve politike, të cilat ofertat programore tashmë në mas shumë të madhe janë duke i bazuar në kërkesat qytetarëve dhe jo vetëm në shabllone siç ka qenë praktik deri para disa palizje. Konkurenca më ashpër zhvillohet në disa qytete të mëdha të vendit në Prishtinë, Prizren, Gjakovë dhe Gjilan. Vëzhguesit thonë se gjuha politike po bëhet më ashpër sesa në raundin e parë të zgjedhjeve për shkak të rëndësisë që kanë komunat kryesore të vendit. Zoti Cakolli thotë se partitë politike janë përfshirë në një fushatë ashpër për të fituar sa më shumë komuna të vendit. Do të jetë mjaft interesant sa i përket numrit të komunave të cilat do t'i futen garës. Edhe një herë ashtu edhe për atë se si do të ripërcaktohen politikisht disa nga komuna, duke ditur që tashmë kemi kaluar diku rreth 6 muaj nga procesi zgjedhor i zgjedhjeve parlamentare dhe që tashmë pritshmëritë kanë qenë dukshëm më të mëdha nga të gjitha subjektet politike. Edhe ky raund i votimeve pritet të ndiqet nga një numër i madh i vëzhguesve vendas e ndërkombëtar. Për Zërin e Amerikës, Leonat Sheu, Prishtinë.